Sot në kishën ortodokse në prizren e shënuar viti ri ortodoks, ku në këta kem prezentuan dhe Kryeministri Republikës e Kosovës Isa Mustafa, i cili nuk pranoj të prononcohet për media. Në këta kem Kryeministri Mustafa ishte i bashkëshëquar dhe nga Ministri Skender Hyseni, por prezentuan dhe Ministri Ferit Agani dhe Ministri Sëb Jablanovic. Në këta kem ori pjesët për fashësus i bashkësis evropiane për Kosovë Samuel Zhbogar, i cili me këtë rast ka theksuar se Kosovën dhe gjithë Evropën ky viti presin një viti vështirë, sepse këtë vit kosovarët presin shumë nga këtë qeveri kurse qeveria është e re dhe nuk do këtë mundësi t'i ofroj më shumë për qytetarët e Kosovës. Ljudima në Kosovu neko svetlo da, da që biti nade, da që se život izboljšati, da, da mogu ostati tu i imati svoj život tu na Kosovu, a ne da ga traže preko nekih ilegalnih putova u inostranstvu. Zato kažem da je teška. Kurse është fakt se tashmë ka ikje nga Kosova dhe kjo domosdoshmë po e rëndon gjendjen në Kosovë. Kurse më duhet të them se dialogu me Serbinë do të vazhdojë që në muajin e ardhshëm dhe presim një dialog të arsyeshëm. Sa i përket vështërsive të këtij viti mund të them se në këtë vit do të mundohemi të bëjmë shumë më shumë. Kurse sot me rastin e këtij viti të ri ortodoks ishin shumë ministra si edhe vetë kryeministri i Kosovës. E pastaj më duhet të them se ishin edhe përfaqësuesit e Bashkisë Islame të Kosovës dhe kjo jep një pasqyrë të mirë për një tolerancë që në këtë drejtim ka Kosova ka theksuar Zhbogar. Kurse Resul Recepi, sekretari i Bashkisë Islame, për mikrofonin e televizionit Besa, tha se këtu ishim në festën e kryeprithit ortodoks dhe këtu ishim të ftuar dhe me këtë rast ishte një rast i mirë për të dëshmuar se në Kosovë kemi një tolerancë të mirë ndër fetare. Me rastin e festave, Myftiu i Republikës ka marrë një ftesë nga Vladika i Teodosije, i peshke të odosje, kështu që për shkak të mungesës se ti jashtë jashtë vendit, atër jam autorizuar nga në muftiot unë, me kolegët tjerë që të përfashtu e pasin Same në pranimin që e karnezue Vladika të odosje. Kështu që kuj ka qenë një rasti mirë që t'ju urojmë, besimtarve dhe naturisht titularve të kishës pravoslave, ortodokse, për festat e tyre, të cilat ata këto dit i festojnë. Kështu që kuj ka qenë një rast ideal që s'bashku me shumë të tjerë t'ju urojë për festën. Në këtë takim prezentuar në dhe organet e rendit dhe zyrtarët e lartë të rendit, pasta zyrtarët komunës së Prizrenit dhe të tjerë të cilët bashkë me shoqërinë civile shënuan festën e vitit të ri ortodoksë.